perché no? Riesce a vedere. Parla un poco italiano. Il pass Tirana. Marrëdhënia italo-shqiptare nuk ka lindur sot me bumin turistik. Lidhja e hershme me të i ka fillimet që me pavarësinë e Shqipërisë, ku Italia ishte zyrtarisht mbështetësja kryesore. Por më pas, gjatë periudhës së monarkisë, raportet ndryshuan dhe më 7 prill të vitit 1939, trupat italian kryen në Shqipëri pushtimin e parë. Grupimet e formuara përgjatë luftës së dytë botërore u njohën në një si Partia Komuniste, e cila luftoi me pushtuesit dhe arriti të fitonte betejën me fashistët, duke marrë kontrollin më 1944-ën. Por nga mbretëria e Zogut, Shqipëria u zhyt në një diktaturë dhe më të egër të Enver Hoxhës, që e izoloi atë. Marrëdhëniet miqësore u rivendosën mes dy vendeve pas rënjes së komunizmit, ku shqiptarët e shihnin Italinë si ëndër e ku u larguan në turma për të jetuar më mirë e jo thjesht për të mbijetuar. Nami për keq, për krime, korrupsion u përhap mes italianëve, e dukej se ky mendim mbizotëronte, por asgjë nuk zgjat përgjithmonë. Një segment i caktuar jete nuk përbën një përcaktim përfundimtar të situatës. Ishte ky sezon turistik i 2023-shit përtej çdo pritshmërie që shënjoi kthesën historinë italo-shqiptare, që jo rallëherë mes shqiptarëve, po cilësohet me shaka si pushtimi i dytë italian. Italianët tashmë kthehen në Shqipëri, jo vetëm si vizitor, por njëkohësisht rikthehen në vendin që të themi kanë ndikuar vetë pozitivisht për pjesën e turizmit. Po flasim në vitet 30, para se italianët të vinin, të më thënë gjatë pushtimit italian, të cilët ndikuan pozitivisht dhe ishin ata të themi iniciatorët për të krijuar ligjin e turizmit të vitit 1933, dhe për këtë ekzistojnë shumë dokumenta në arkivat e shtetit shqiptar, të cilët vërtetojnë ndikimin se si ata kanë hyrë, se si kanë influencuar për krijimin e këtij ligji, i cili është një ligj që është rifreskuar ndër vite dhe po rifreskohet, por i bazuar gjithmonë ligjin italian. Ndërkaq dhe në ato vite vlerëson Shqipërinë si një rajon të 26 Italisë, sepse bashkë me gujtat e tjera italiane që bënin për pjesën e zhvillimit turistik, filluan të bënin dhe gujtat e Shqipërisë. E për shembull kam këtë gujdën që është e hershme, origjinale vitin 1939-40, të fakt punimi mbaroi dhe tregon pjesë ndryshme të Shqipërisë, është koha ku bëheshin dhe grimimet, kurse më vonë opera komunistët nuk lejoi hyrjen e italianëve. Ishte kufizuar si çdo shteti e tër hyrja, por pas viteve 90, lëvizja e shqiptarëve drejt Italisë la atë përshtypjen e keqe në shumë raste, kështu që ata u frenuan drejtare dhe në Shqipëri. Vitet e fundit, gjitha këto lajme, gjitha këto aktivitete, mësodhën gjithë këto influencën për të këthyre për sëri për të parë Shqipëri me nësi tjetër. Unë jetova atje 20 vjetë në Itali. Mënyra ime ishte ikja në mënyrë klandestine, me thënë drejtën, me anje. Pritja në ato kohë ishte, nuk ishte dhe e keqe, sepse italianë nuk është se dinin diçka për ne shqiptarë, nëse vendi ishte ka qenë dhe izoluar dhe nuk kanë ditur gjë. Pastaj ndër vite u krijua edhe një imazh jo shumë i mirë për shqiptarët atje. Është përfolur shumë për këtë pjesën e çmimeve, domethënë që Shqipëria ka një vend të mrekullueshëm, një vendet të mrekullueshëm dhe ka çmime shumë të favorshme për turizmin. Për arsyet ekonomike, italianët zgjon të pushojnë në Shqipëri, edhe imazhi pastaj u kthyet, ata erdhën këtu dhe pan si ishte mikpritja. Ne u hapëm dyer shqiptarëve për të ndihmuar dhe sot akoma mbahet mend. Ata shqiptarë që unë njoh të gjithë punojnë, janë bërë me familje në Itali dhe janë njerëz të mirë. Mafiozi është si në Shqipëri dhe në Itali, apo në të gjithë botën. Ktu është shumë mirë me hotelet e bukura, me pishina, të për lokale, luhet muzikë deri në orën 23. Në mesnatë gjithçka mbyllet. Askush nuk ankohet. Njerëzit natën me të drejtë duan të flenë. Në Itali po mbyllet një bar në mesnatë, ti je fashist. Më në fund u ulë karen para gjykimi që
sidomos italianët kanë pasur pjesërisht, se mund të themi edhe se pjesa e madhe të italianëve e ka mikpritur shqiptarët, por besoj se tani ka ardhur edhe momenti për Shqipërinë për të zhvilluar nga ana turistike, sepse edhe pozicioni gjeografik e lejon ta shfrytëzon edhe deti edhe alpet. Është një perlë që më në fund të vit, besoj edhe nga marrëdhënie politike Shqipërisë dhe Italisë, marrëdhënie të mirë të fortë, e kanë konsoliduar. Edhe mund të them se në udhëtimit e fundit që kam bërë prej një jave nga Napoli deri në Tiranë, shumica e pasagjerëve ishin italiane, që vinin këtu në Shqipëri për turizm. Është pak e çuditshme dhe deri diku e pashpjegueshme, sepse u deshën 30 vjet, le të themi, marrëdhënie të ngushta që Italia ta shoh Shqipërinë si një destinacion turistik dhe jo vetëm për biznes, edhe pse ka të paktën një 5 vjeçar që Italia po e shfrytëzon Shqipërinë si një destinacion për turizmin dentar ose për turizmin shëndetësor në përgjithësi, sepse gjithë ne jemi dëshmitar të italianëve që shikojmë nëpër kryeqytet me kokat fashuara për mbjelljen e flokut apo për, le të themi, për bërjen e dhëmbëve, që do të thotë Italia na ka shfrytëzuar ne si një platform për të zhvilluar biznesin e saj me kosto të lirë të krahut të punës ose të bazës materiale, por nuk kishte ndodhur ose kishte ndodhur shumë pak që të na shfrytëzonte si një destinacion të mirëfillt turistik për të ardhur për pushime balneare, pra pushime të bregdetit, ose për pushime kulturore, sepse grupe pa fund italianësh kanë ardhur enkas për turizëm bregdetar ose kulturor këtë verë, edhe kjo është pikërisht ajo që ka bërë ndryshim. Ka qenë një vit shumë i suksesshëm dhe mbi prishmërit tona. Nuk flas domethënë vetëm për numrat, pa diskutim që numrat kanë qenë mjaft rritura. Por flas edhe për review-t apo përshtypjet e klientëve, se numri më të madh këtë vit pas turizmit tradicional, pra pas turizmit terotik, janë shtetasit italian. Unë mendoj që indica kryesore ishin promovimi që u bë Shqipërisë, pra jeona që u bë Shqipërisë, sepse sot ne jemi gjithë të varur nga interneti, nga digitalizimi, nga mediat, nga televizionet, kështu që besoj kjo është një ndër indicet kryesore. E dyta është edhe shumë të kanë ardhur vazhdimisht rritje dhe normalisht, nëse ecim me këtë progresivitetin e rritjes, Shqipëria prap ngelet pak më lirë si destinacion dhe ka buxheta dhe punësi për të gjithë për çdo lloj kategori pushuesish. Dhe është edhe kjo pjesa tjetër që duhet edhe ta neglizhojmë që një shumicë e madhe njerëz që kanë eksploruar për të gjithë destinacionet dhe hajde domethënë të provojmë disa qendri. Italianët kanë vite që frekuentojnë sidomos bregdetin e Durrësit, por tani janë shtrirë në gjirin e jugut që është Vlora dhe Saranda. Ka pas një kërkesë të rritur shumë me vitet e kaluara, duke u të 30-40% më shumë se sa vitet e kaluara. Sidomos vitet e fundit pastaj ky numër është shtuar sepse të themi drejtë dhe rritja e çmimit të pushimeve në rajon, të themi në Kroaci ku ata ishin mësuar të shkonin apo në vende të tjera, ndikoi pozitivisht për të ardhur në realitetin shqiptar. Është një lloj turizmi tjetër, roots quhet tani, turizmi i rinjve, se ne themi italian, por në fakt kemi edhe shumë shqiptar që tashmë kanë brezin e dytë dhe tretë në Itali dhe që kthehen përsëri te rrinjtë e tyre dhe mundohen të shohin çfarë është Shqipëria e tjera. Pra pavarësisht sa ata vinë me pasaportë italiane, ata janë shqiptarë që janë lindur, janë rritur në Itali dhe që rikthehen në vendilje. Shqipëria është kthyer tërheqëse kudo me plazhet e saj mahnitse, peizazhet e virgjëra dhe të magjishme, resortet luksoze me çmime të leverdishme për të huajt, e në të njëjtën kohë, apartamente jo shumë të kushtueshme për pushime të mira. Sigurisht që ky kriter, çmimet, është ndoshta i pari që tërheq si magnet këta miliona turistë që po zgjidhin Shqipërinë gjithmonë më shumë.
e mbi të gjitha kombi italian. Ashtu si shqiptarë zgjodhën Italinë 30 vite më parë për një jetë më të mirë, për rroga më të larta, për rehatin që nuk e gjenin në Shqipëri, janë italianët ata që zgjedhin të kalojnë me kuriozitet të madh pushimet e tyre në Shqipëri, për mikpritjen e dëgjuar, ushqimin e shijshëm, pamjet e mrekullueshme dhe çmimet më të lira se në Itali. Kam ardhur në Shqipëri 4 vjet më parë. Një miku im shqiptar që jeton në Itali më thoshte shko në Shqipëri se është bukur. Dhe për 2 muaj vizitova të gjithë vendin me motor. Përveç ushqimit që ishte i mirë, peshë konsumoja kryesisht, edhe njerëzit që të flisin italisht të bënin të ndjeheshe mirë. Çmimet janë më të lira se në Itali. Do rikthehem prap vitin tjetër se do ri 3 muaj, qershor, korrik dhe do vi prap në shtator se gushti ka shumë njerëz. Këtë vit kanë ardhur shumë italianë. Calcola che due lettine e un ombrellone lo fanno pagare 70 euro. Po të llogarisësh që vetëm një çadër me dy shezlon në Itali kushton 70 euro, kurse këtu në Durrës kushton 500 lekë. Për më tepër ke muzikë dhe internet. Atje s'ka asgjë. Çdo pije që do marrësh do të kushtojë 4 herë më shumë se këtu. Shumë italian ka dëgjuar për Sarandën dhe Ksamilin, bukur është atje, por ama më bukur është këtu, Vlora, Spileja. Të gjitha plazhet e Shqipërisë janë të bukura. Unë me motor kam parë të gjithë vendin. Kam qenë atje një javë në Saranë, në Syrin e Kaltër, në Korçë, në Berat, pra e kam parë të gjithë vendin. Nuk kemi ardhur më parë se në ato vite ishte në mod Kroacia dhe Spanja, nuk rinim në Itali gjithsesi. Tani më e levërdisme është Shqipëria. Mendoj se në Ballkan Shqipëria është vendi më i mirë për turizëm. Tu është qetë dhe është vendi i sigurt. Brëm për shembull ishim këtu me 8 italianë. Ushtruan në tavolinë me të gjitha të mira dhe në fund kemi paguar 80 euro. Kuaj, noto, kam pagat 80 euro. Në Itali as në ëndër nuk e sheh një gjë të tillë. Një tavolinë e tillë në Itali kushton të paktën 500 euro. Pra në Itali mund të bësh 3-4 ditë pushime me të njëjtën vlerë parash që këtu mund të bësh 15 ditë. Ciao ragazzi, come stai? Ciao, bene. Sto bene. Che città vieni? Vim nga Milano, deri më sot gjithçka shumë mirë. Hoteli është i mirë, janë të sjellshëm. Ushqimi shumë i mirë. Kam provuar baklavan. Duke pasur parasysh që ne italianët jemi pak më të kujdesshëm ndaj ushqimit, jemi të kënaqur. Gatuhet mirë, por në garë me Italinë ne ua kalojmë. No, perché son di parte però è buona, però qui si mangia pure bene. Siamo venuti uno perché ci hanno detto che c'era una. Erdhëm në Shqipëri sepse na kishin thënë për plazhet e bukura, por edhe se ishte lirë. Të them të vërtetën, këtu ndihem më mirë se në Sarandë, sepse atje shërbimi nuk më pëlqeu. Sidomos transporti urban është shumë i ngadalt. Në Itali për 5 minuta jam në anën tjetër të qytetit, ndërsa këtu nuk e kuptoj ku është stacioni. Njerëzit janë të mirë, plazhet janë të bukura, por shërbimi është ai që mbetet mbrapa. Saranda ka më tepër njerëz, bare, argëtim. Këtu është më qetë. Ne preferojmë vendet e qeta më shumë. Çmimet janë më të mira këtu në Durrës, ndërsa Saranda është më e shtrenjtë. Dovevano aspettare alzare i prezzi. Për mua është shpejt për ngritjen e çmimeve. Duhet të investonin në shërbimin ndaj njerëzve një herë. Duhet të ofrosh të gjitha kushtet, pastaj të ngresh çmimet. Chiesto un taxi per fare 300 metri, ma chiesto 10 euro. Morë një taksi 300 metra dhe më kërkoi 10 euro. Në Milano me 10 euro bën të paktën 2-3 kilometra. Pyes veten, jam gjë në Milano këtu? Ho detto sono a Milano, ho detto dove sono. Ka dhe njerëz që abuzojnë që nuk është mirë. U tundova për të vizituar Shqipërinë e shikoja kolegët e mi që postonin në rrjetet sociale për plazhet të bukura në Shqipëri, për 5 euro pjata në restorante. Nuk i gjej këto çmime. Edhe në televizionin kombëtar në Itali flitet për turizmin në Shqipëri. Shumë italianë kemi takuar këtu. Albania bellissima. Për më tepër në Itali ka shumë shqiptar që thonë që Shqipëria është e bukur dhe shko vizitoje. Dhe kështu thash këtë vit po shkoj. Dhe estetistja ime është shqiptare, e ajo kom gulte më shpesh e ja ku jam. Përgjithësi italianët nga natyrë nuk shpenzojnë shumë para, nuk janë shumë ndërlyshuar dhe duke parë mundësira për gjetë akomodim në Shqipëri me çmim brenda prishmërive të tyre, erdhën në Shqipëri. Kur flasim për çmimet, duhet kemi parasysh kategorit apo zonat, destinacionet. Sepse edhe në këtu në Shqipëri kemi kategori struktura që akomoduse apo zona destinacionet veçanta që çmimet janë të njëjta me rajonin, ndoshta edhe më të shtrejta. Por që qytetarët italianë nuk e kanë pas shumë të pretendime dhe kryes shumica prej tyre kanë zgjedhë struktura me një nivel apo një kategori
jo shumë të lartë. Po të pushosh një hotel në Itali me 5 yje ose me 4 yje, është shumë herë më shtrenjtë, si në dhoma, si në çadrat e pushuesve që duan të bëjnë plazhin, janë shumë herë më shtrenjtë, si në ushqim, se dhe ushqimi është shumë herë më shtrenjtë, në ajo që unë kam parë në Itali që kam lëvizur. Veçanërisht mediat italiane i kanë kushtuar rëndësi të shtuar zgjedhjes së Shqipërisë nga italianët. Nga krahasimet e bërë për shërbime turistike mes dy vendeve, Consumerissimo No Profit nxori në pas se vendi ynë është 248% më i lirë se qytetet bregdetare italiane. Në një analizë të gjerë ku përfshihen strukturat akomoduese, stacionet e plazheve dhe restorantet, bazuar në llogaritë e shoqatës së konsumatorëve, rezulton se resortet luksoze në Itali janë braktisur nga 30% e qytetarëve e kanë parë shpëtimin në Shqipëri, te vendi cilësuar si Maldivet e Europës. Parla un poco italiano. Italianët kanë rritur gradualisht numrin e hyrjeve gjatë viteve. Nga periudha 2000 deri në 2005 ishin rreth 40 deri në 60.000 italianë që vinin në vendin tonë. Më pas, në vitet 2007 deri në 2011, me rreth 80.000 deri në 130.000 italianë që vizitonin Shqipërinë. Nga 2012, numri i tyre ka ardhur vetëm me rritje, për të kulmuar në 2022-shin me 610.000 italianë që vizituan Shqipërinë. Por shifrat e vitit të kaluar për 2023-shin janë arritur që në muajin korrik, sipas statistikave zyrtare, pasi janë rreth 430.000 italianë që pushuan në vendin tonë. Të dhëna tregojnë një përqindje 35 herë më të lartë se e njëjta periudhë vitit të kaluar. Top Channel da una delegazione Arbresh, una vimica spezzano-albanese, comunità Arbresh in Calabria. Mendoj se një nga arsyet kryesore sepse turizmi në Shqipëri po rritet, janë edhe çmimet e përballueshme. Gjen çdo gjë me çmim të arsyeshme, nda është edhe kjo dyndje turistëve italianë në Shqipëri. Në vendet e tjera shkojnë 50 deri në 80% më shumë. Nëse këtu paguan 50 euro nata, në vendet e tjera të vete 120 deri në 130 euro nata. Për shembull, në Spanjë apo në Francë, çmimet e hoteleve janë shumë të shtrenjta. Prandaj një familje prej 4-5 personash preferon Shqipërinë për çmimet më të lira, por edhe për akomodimin e cilësisë së lartë, për të mos harruar peizazhin fantastik. Për mua është hera e parë në Shqipëri dhe pse kam patur gjithmonë dëshirë që të shkel këtë tokë me këmbët e mia. Kam pasur gjithmonë ëndrrën që të shijoja Shqipërinë dhe për paraardhësit e mi. Unë jam arbresh me origjinë, jetoj në një qytet arbresh. Kështu që kam pasur gjithmonë dëshirën për të vizituar Shqipërinë. Ajo që s'më pëlqeu ishte infrastruktura, shumë trafik, sidomos për ne që lëvizim me motora. Shumë e vështirë. Duhet të rregullohet për një turizëm kualitativ. Për të tjerat, jam i kënaqur, por ama do të kthehem. Për aq pak sa kemi parë na ka pëlqyer. Për çmimet nuk është e shtrenjtë përveç se karburantit që është gati barazë me Italinë. Nëse kemi nxjerr, pra nëse të ardhurat formale nga turizmi si vjet kanë arritur ose janë afër shifrës 5 miliardë euro, mendoj se jemi mirë. Ne tashmë kemi arritur, mendoj, në kulmin e frekuentueshmërisë. Është një rrjedh e cila ka ardhur në kulmin e saj, pra lumi ka ardhur në kulmin e saj. Tani, çfarë duhet të bëjmë? Ti vendosim prita dhe lumi të dalë nga shtrati dhe të marë, le të themi, për kotë, apo duhet të vendosim të hapim kanale të ndryshme që ta menaxhojmë këtë rrjedh në të mirën tonë dhe t'i çojmë të gjitha këto, le të themi, rrjedha ose kanale që do të hapim në drejtimin e duhur që të na prodhojnë ekonomit, na prodhojnë mirëqenjet, na prodhojnë standarde. Jo e pa që si vjetë kishtë problem të madhë infrastruktura rrugore, për shkak sepse nuk ishte një infrastruktur për që i përbalon të trafikut të i për të rënduar për shkak të rritjes të numrit turizve.
Pra, është pa diskutueshme duhet bërë zgjerim infrastrukturës rrugore, duhet bërë aksa të reja, duhet ndërhyrje, duhet monitorim, duhet zbatim i ligjit, duhet rregullim i ligjit në ato vende ku ligji ka evasivitet. Kështu që edhe infrastruktura nuk vetë rregullohet. Disa gjëra të tjera mundet si që në burimi tjerëzore, sepse të shohim alternativa të tjera për të tërhequr jerës, do të them për punë nga vende të tjera siç bën gjithë bota. Në qoftë se sektori privat e ka bërë detyrën e tij, po ndërton çdo ditë, po investon çdo ditë, po përpiqet të rrisë standardet duke trajnuar stafe, kurse, duke i paguar më shumë, pra ka rritur rrogat, po përpiqet të bëjë atë që ka në dorë. Le të mos harrojmë që biznesi është një formulë e cila gjithmonë priret për ngafitimi, pra secili tërheq le të themi ujë në mullirin e vet. Por nëse nuk kemi një rregullator të përgjithshëm mbi të gjitha kokat e këtyre sektorëve, i cili është shteti, dhe nëse shteti dhe sektori privat, pra sektori publik dhe sektori privat nuk koordinohen mirë me njëri tjetrin, do vazhdojmë ta kemi këtë situatë kaotike, ndoshta edhe për shumë kohë ose për shumë vite të tjera. Por italianët jo vetëm që po pushojnë në Shqipëri, por disa prej tyre që para bumit turistik e kanë zgjedhur si vend banim, të tërhequr nga kostoja me ulët e jetesës dhe taksat. Conchetta Marotti, me origjinë napoletane, e lindur në Trento, tashmë prej 22 vitesh, shtëpia e saj është kthyer kryeqyteti i Shqipërisë. Dashuria për Muarrem Çobon, shqiptarin e larguar me anije drejt Italisë, i cili prej më shumë se 2 dekadash është bashkëshorti i saj, u bë arsyeja kryesore që ta shoh Shqipërinë me të njëjtin sy. Unë, mbas që po mbaroj universitetin, u lidha me Muarrem Çobo, që është bashkëshorti im. U lidhem në Itali, ishte viti 97. Kemi pranuar shumë sfida, e sfida e parë ishte të vinim këtu në Shqipëri. Në Trento kam punuar 7 vite si mësuese dhe fillimisht si mediatrice kulturale. E, kur vinin familjet e para të shqiptareve, e ndjeknim fëmi shqiptare për të ambientuar. E kishe të vështirë të merje vendimin për të ardhur në Shqipëri dhe të lije vendin të? Të them të drejten, ndoshta isha e re me shumë entuziasmë, ose se isha shumë e dashuruar, por kisha edhe e njohuritë e mia për Shqipërinë, se kisha para edhe në momente të vështira kur mungonte energji elektrike, infrastruktura nuk ishin akoma të konsoliduara, por gjithmonë kam pasur përshtypjen edhe jo shpres bindje që Shqipëria do të ecte për para edhe në fakt, fakti që kemi këtu edhe prej shumë vitesh, do të thotë se Shqipëria është ndryshuar. Ndjem qytetarët e Tiranës, ndjem pjesë aktive e shoqërisë shqiptare. Me përkushtimin e njëjtë që ishte vendi i saj, Conchetta ka hapur para 5 vitesh një shkollë italiane në Tiranë, ku mes nxënësve veç shqiptarëve janë regjistruar edhe shumë italian. Ciao. Ciao. Ehi Silvia, mi chiamo Amelia, ma mi ti presento. Bella che manda. Ciao, Silvia. Ciao. Silvia është mësuesja e fundit që ka ardhur nga Italia për të bashkëpunuar me projektin tonë, që do të thotë si një italian e tjetër në Shqipëri. Një italian e tjetër në Shqipëri. Silvia, mirë se vjen. Bella che grazie. Sono Silvia. Provengo dall'Italia. Jam Silvia, vi nga Italia, nga Sardenja, jam mësuese në shkolla të ndryshme jashtë Italisë. Dhe së fundmi nuk kam ardhur në Shqipëri si mësuese shkencash për klasat e 4-ta dhe të 5-ta. Vania, sono felice di conoscere questo. Për mua është hera e parë në Shqipëri, jam e lumtur që e njoh këtë vend pasi në televizionit italiane flitet goxha për turizmin në Shqipëri dhe jam kurioze për të vizituar plazhet që na kanë treguar mediat. Mua më kuriozon shumë sidomos kultura, për më tepër që është një miks midis feve myslimane, ortodokse dhe katolike. Duke qenë se un kam punuar në shtete me fe të ndryshme, Shqipëria i përmbledh të gjitha këto kultura. Kjo është shumë tërheqëse për mua, si dhe ndihem shumë afër edhe me vendin tim duke jetuar në Shqipëri. Un jam antare në grupe sociale në internet dhe shumë italian janë kurioz për Shqipërinë dhe më bëhet shumë qefi që jam këtu pikërisht me këtë shpërthim turistik që ka vendi juaj. Unë e di se përshtypja e parë, ndoshta nga jashta, është e çuditshme që një italian, një huaj, mendon, vendos të jetoj për gjithë jetën këtu në Shqipëri, po unë në fakt
gjithmonë për jetën time kisha menduar që të kisha një qëllim të fortë, të një mision edhe humanitare. Prandaj me zhvillimin e shkollës, me këtë projekt edukativ, mund të them se më të vërtetë jemi duke edukuar jo vetëm fëmijët, jo vetëm familjat, por një pjesë e madhe e shoqërisë. Ne duhet ta pranojmë që marketingu për Shqipërinë ka qenë jashtëzakonshëm. Me pagesë apo pa pagesë, televizionet e huaja, emisione pa fund, blogger të famshëm, të cilët sigurisht kanë influencën e tyre nëpërmjet faqeve të tyre. Vlora, Saranda, Ksamili, pra destinacione me përqendrim jashtëzakonisht të lartë, flitej vetëm italisht, kudo, në det, në shëtitore, në hotele, në restorante, aqsa u bën prap viktima të memeve, vlonjatët që kërkojnë njëri tjetri në përvlorë se nuk e gjenë për shkak të fluksit të madhë italianëve. Ne për rrjetet sociale jemi duke lexuar gjitha përgjigje shumë negative ose shumë pozitive. Duhet të them se një turistë, nëse është turistë më të vërtetë, e di ta përçafoj realitete, kështu si është të ndryshme. C'è gente che si è lamentata anche qui, non so perché. Ka italian që ankohen në rrjetet sociale për Shqipërinë dhe nuk e kuptoj se pse. Për mua, këta as kanë qenë në Shqipëri. Është normale që do bëhet reklam në Itali për Shqipërinë, është vend i bukur me qytete të bukura, të trajtohen mirë, hahet mirë dhe nuk të zbrazet portofoli. Nuk dua të flas keq për Italinë se është e bukur, por ama atje e përzëm turizmin. Po fash ka parë turizëm. Do doja të thoshim kush duhet të vijë, pra kë duhet të presim? A mund t'i zgjedhin nga cili vend i Italisë duhet vinë? Nga zonat e jugut që konsiderohen zona me nivel më të ulët ekonomik se sa Italia qendrore ose veriu, apo nuk e kemi, le të themi, luksin t'i zgjedhim dhe do pranojmë ata që vinë. Pse pikërisht kanë ardhur vetëm italianët kryesisht nga jugu, pra shumë pak nga veriu, në numra të pandjeshëm. Duhet vazhdojmë të jemi të kënaqur me 1 milion ose 2 milion italian që do vinë të shpenzojnë 300-400 euro për 3-4 ditë, 5 ditë, apo duhet të synojmë italianët që shpenzojnë më shumë se 200 euro në ditë me një paket të plot, por pastaj këtu duhet futemi sërish në diskutime. A jemi ne në lartësinë e duhur të shërbimit, cilësisë dhe standardit për t'i pritur? A jemi ne në një situatë tillë që të themi jo turistëve apo të selektojmë sot turistat? Absolutisht jo. Shqipëria është i vend që deri dje, ndoshta edhe sot mund të ketë zëra që thoshin se ka mundësi që nuk ndodhi gjë në Shqipëri. Se kam mësi që nuk vrau, na nuk patë në i probleme, më thonë, kësaj natyre. Gjithë të turistë që vinë, që ofshin turistë low cost, apo jo, njën ata që e japin njën ambasador më të mirë për Shqipëri, që e promovojnë Shqipërinë. Problematikat që drojnë që, okej, ne nuk ishë të përgatitur 100% për këtë hyrje. Faturën e ngeles apo jo të kënaqur ne do ta shohim vitin e ardhshëm. Kur do të shikojmë vërtet sa do të jetë fluksi italianëve, sepse mendimet tashmë janë të shumta dhe përballen përplasje me njëra tjetrën. Ne kemi parë këtë vit shumë komente, si ato pozitive, maksimalisht pozitive, ashtu dhe anën tjetër negative. Që nga vlerësimi që TripAdvisor i ul me 2-3 pikë, ashtu edhe vlerësime shumë pozitive të italianëve. Vendet si Europa Lindore pashën perëndimore, gjithashtu edhe vendet baltike që janë futur së fundin dy vitet të fundit, vazhdojnë që nga maj deri në fund të shtatorit, fillim tetori, që do të thotë ato i mirë organizojnë duke vazhduar që me charterat e tyre, transferta nga aeroportin e hotel, gjithashtu edhe ekskursionet dhe programet e tyre që kanë gjatë gjithë kohës. Ato operojnë me paketa all inclusive, ndërsa italianët deri në këtë moment ato kanë ardhur individuale, domethënë që kanë zgjedhur ku dëshirojnë të pushojnë nëpërmjet rrjeteve sociale, booking e të tjerë, kanalet online, që kanë zgjedhur të kalojnë pushimin në Shqipëri. Kemi pasur kërkesa edhe nga agjencitë italiane, nga ky vit që të vazhdojmë me turistë të organizuar gjithashtu edhe nga Italia. Është një teori e eksternaliteteve në turizëm, eksternalitetet pozitive dhe negative ose pasojat më saktë. Një nga pasojat më të mëdha të turizmit është mbritja e turistëve, do të thojë rritje çmimesh. Përveç ofertës të kufizuar e tjera, që do të thotë që për popullsinë vendase do kemi gjithmonë problematika. Dhe kjo është parë dhe këtë vit. Kjo do na shoqëroj gjithkohën. Ka vende që japin subvencione pasaj për këtë gjë me qëllim që komuniteti vendas mos andihet shumë.
të ardhurat nga turizmi tashmë rriten për gjithë sektorin, të themi, e komunitetit, megjithatë ka shumë të tjerë të cilët nuk janë të përfitues drejt për drejt të turizmit, përkundrazi, janë ata që ndjen pasojat e turizmit, trafikun, çmimet e larta, zhurmën. Kemi vende të ndryshme në botë që tashmë po shohin pjesën e kësaj gjëje, mund të themi Barcelona që thot go home apo Venecia që tashmë vendosi çmimin për hyrje për një muaj prov, pra janë teori të ndryshme. Por nuk duhet të harrojmë se një misi e lindur midis kryeministres italiane zonjës Giorgia Meloni dhe kryeministrit ton zotit Edi Rama duket se ka reflektuar edhe lidhjen midis dy popujve respektiv, sidomos këtë verë ku Shqipëria ishte destinacioni turistik i preferuar i italianëve. Kjo marrëdhënie shoqërore është cilësuar nga Rama edhe si një lëvizje konkrete politike, pasi gjatë ditëve në të cilat Meloni ishte e ftuar në Vlorë, janë diskutuar edhe antarësimi i Shqipërisë në BE, Komiteti Strategjik Investimeve Italiane, i cili do të organizohet së shpejti dhe nga i cili Shqipëria mund të ketë përfitimet e saj. Ky sezon turistik duket se nuk ka sjell vetëm turistët italianë, por bashkë me ta edhe projekte të tjera që pritet të zhvillohen më tej.